this kind of an interesting place right now. Edini ky është vend interesant për momentin. Për shembull aty ku do të performoni ju është një objekt i bombarduar nga NATO-ja. Pastaj afër është stacioni i trenit ku janë deportuar shqiptarët. Kjo është pak sa e rrezikshme. You know, I've been in Beirut, in Israel. Kam qenë edhe në Irak për të performuar para ushtarëve, kam qenë edhe në Izrael dhe Beirut, në vendin që u bombarduan një javë pasi u largova nga atje, dhe nuk do të mund të shihja botën pa i vizituar këto vende, kështu që do të vazhdoj edhe me tej. Muzika juaj është disi e veçantë, keni avërus në mbarë globin, avërus të shumë. Çka kuptojnë ata gjatë performancës tuaj? Është mahnitse, kam vizituar vende ku ka barierat e shumta të gjuhës, por ata kuptojnë në masat e caktuara. Për shembull, filmi për jetën time është përkthyer në disa gjuhë, me qëllim që të kuptohet. Unë jam nga Jamaica, Queens, New York, dhe për mua të jem këtu ku janë shitur 25,000 bileta për më pak se 8 orë, që është sërish mahnitse, pra jam më shumë entuziast se sa ndonjë adhurues mesatari imi. Do you know what's happening here about this independence thing? Ai dini se çfarë po ndodh këtu lidhur me pavarësinë? Po, e di, është vështirë, por nuk e shoh si pengesë për të kënduar këtu. Prej këtu do të shkoni në Moskë, Rusia ka bindje tjetër prej SBA-ve për atë se çka duhet të ndodhë me Kosovën. Unë nuk dua të udhëheqim me botën, por dua vetëm të argëtoj, sepse qeveritë e ndryshme kanë mënyra tjera për atë se si duhet qeverisur bota në periudhat e caktuara. Unë nuk jam interesuar për këtë, por vetëm që t'i argëtoj njerëzit. Ti yli më i madh që po performon këtu, ishte edhe Mariah Carey, por ajo shkoi në bazë ushtarake amerikane. Kompania organizatore është kompani mediale dhe me siguri se e çmoi interesin tim personal që të performoj në vende të ndryshme, pasi që si sonte shumë njerëz do ta shikojnë performancën time. Dhe do t'jenë më të emocionuar për mua si artist. They suckers. They scared.